Një grup qytetarësh me lidhje të afërta me styre kanë përfunduar në spital gjatë mbrëmjes së djeshme në qytetin e Durrësit. Ata mbritën me simptomat e helmimit nga ushqimi, ndërsa kishin qenë në një tasëm familjare. Me njëherë kanë marrë ndihmën e parë shëndetësore në repartin e urgjencës, ndërkohë që çështja tashmë është në dorën e policisë. Kuzhinieri dhe pronari i restorantit në Durrës, sipas policisë, tashmë janë arrestuar në flagrancë, pasi pikërisht në lokalin ku kishin konsumuar ushqimet gjatë eventit familjar, ata janë sëmurur. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet PK, 50 vjeç, pronari një restoranti, dhe shtetasit me inicialet BH, 33 vjeç, kuzhinier, të dy banues në Durrës, pasi ditën e djeshme, gjatë një ceremonie martesore, dy shohet se janë elmuar nga ushqimi 5 shtetas, të cilët ndodhen në spital nën kujdesin e mjekëve, thot policia e Durrësit në një njoftim për shtyp. Materialet e kësaj çështje i kaluan prokurorisë së rrethit qyqësor në Durrës për hetime të mëtejshme.